Kontratët koncesionare apo të partneriteteve publike private, të cilat janë aktualisht aktive me sjeveris dhe privatve, cilësojnë si një risk fiskal dhe mundësia rritjes të detyrimeve të prapambetura në aktive. Kontrolli i lartë i shtetit ka dalë në këtë konstatim pas auditimit të kryer në Ministrinë e Finansave dhe Ekonomisë, duke u ndalur ndër të tjera tek monitorimi i pagesave për këto kontrata me mbështetje buxhetore. Konkretisht, KLSH vlerëson se janë të paktën 12 kontrata të kësaj natyre ku gjatë vitit 2022 vetëm për një prej tyre, si që ishte ndërtimi dhe operimi i rrugës Milot Baldren, nuk ka patur pagesa. Në total, plani përfundimtar për këto projekte paracitet në shumën 12.7 miliard lek, nërko që pagesat rezultua në shumën 12.6 miliard lek, me një realizim në masën 99.5%. Pagesat vjetore faktike nga njësit e qeverisjes së përgjithme për kontratat koncesionare apo PPP-t rezultua në shumën 12.6 miliard lek ose 2.66% e totalit të të ardurave tatimore faktike të vitit 2021, prej rreth 475.61 miliard lek, duke që në brënda kufirit të pagesave prej 5% të të ardurave tatimore faktike, vlerëson këllëshë. Audituesit vlerësojnë se pavarësisht kontratave aktive dhe pagesave të regullta, sot nuk ka një vlerësim për efektivitetin apo eficiencen e tyre. Rritja e shpenzimeve për kontratat koncesionare PPP nga vidi në vit përbën një risk fiskal për bugjetin, për më tepër që në mungesë të treguesve të matë shumë të performansës të tyre, bën të diskutueshme dhe arritje në kotë objektivave të tyre me eficiencë, ekonomicitet dhe efektivitet. Gjithashtu duke që nëse këto kontrata koncesionare PPP janë me mbështetje bugjetore dhe koncesionari nuk ka përgjejsia po angazhim financiar, Këto shpenzime nga anë e bugjetit të shtetit janë një borgjif shehur për vitet në vijim në nënvizonë raporti.